Mund të thuhet me plot kuptimin e fjalës se rruga e vjetër e maqellarës në Dibër është kthyer në një pikë të grumbullimit të inerteve dhe mbeturinave të konsumit të përditshëm. Pamje që vjen nga kjo rrugë që tashmë përdoret nga banorët e disa fshatrave të njësisë administrative maqellar, janë vërtet tronditëse me mbeturina të ndryshme e inerte që kanë ngushtuar edhe karrexhatën. Ndërhyrja e Bashkisë Dibër për pastrimin e mbeturinave si duket ka qenë pa efektshme pasi qytetarët vijojnë të depozitojnë në këtë zonë. Ato kanë rënë deri në porrojnë që kalon aty pranë, herë-herë ju vihet edhe zjarri. Jashtë kamrës banorët vijojnë të fajsojnë ndërhyrjen e pushtetit vendor për vendosjen e kontenjerëve, por edhe banorët e zonës që bëhen shkaktarë kësaj ndotje. Një tjetër problematike vënë re ditët e fundit është depozitimi i inerteve që sipas banorëve bëhet nga persona që po kryejnë punime në maqellar. Nëse do të vijohet me këtë situatë hedhjes së mbeturinave në rrugën e vjetër të maqellarës, shumë shpejt ajo do të jetë jo funksionale, pasi mund të bllokohet nga inertet që vijojnë të hidhen çdo ditë aty.